Përshëndetje nderuar televizionistë, mirë se erdhët në studion e Shijak televizion. Do jemi së bashku me zotin Bozdo, anëtar i Kryesisë Partisë Demokratike. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, faleminderit për aktualitetin, për çfarë po ndodh në Shqipëri, ku çdo orë po ndodh diçka, jo më çdo javë apo çdo muaj. E gjithë Shqipëria ka një zemrim popullor, protestë në çdo qytet, pothuajse në çdo lagje. Kemi në një atmosferë të tillë. Vërtet është dhe jo thjesht në 2 apo 3 javë të fundit, po do të thoja kjo stim protestash është hapur që me protestën e madhe të studentëve, madje edhe pak më parë, edhe më herët se kjo. Duket sikur në mënyrë rutinore protestë çdo ditë, kryeministri qëndron itinerarin e rrugëve se kudo nëpër Shqipëri. Ka shtuar dhe rrethimin policor rreth vetes kryeministri në këtë situatë. Shkojnë të dyja bashkë zakonisht këto gjëra. Nga veriun jug i dalin qytetarë të mërzitur, qytetarë të zhgënjur që i zën rrugën. I dalin persona të cilat, siç edhe deklarohet, e kanë votuar, ndoshta edhe 2 vite më parë, edhe sot janë shumë zgënjur për votën që kanë dhënë. Të gjithë e vënë këtë gjë, të gjithë e vënë faktin që këtu ka një zëmërim realisht të madh qytetar, ka një më shumë se zëmërim, një zëmërim i kaluar pothuajse në dëshpërim. I vetmi ndoshta që nuk e vëre këtë gjë, në mënyrë paradoksale është kryeministri i vendit, i cili praktikisht është atje dhe paguhet atje pikërisht. Do ta vërë re apo? Nuk e di, këtë nuk e ndaj dot. Ka shumë të ngjarë tjetë një arsye dyfishe, tjetë një miks i midis jetesës tij, mënyrës se jeton në një realitet virtual, por edhe çfarë i përcillet atij, por edhe fakti që ai në mënyrë subkonshe, pra të pandërgjeshme, e refuzon sepse një lider i madh si ai, dikush e krahason dhe me Skënderbeun, në mënyrë paradoksale, apo një lider global që ka marrë përsipër të zgjidhë jo thjesht problematikat e Ballkanit, por të Evropës edhe më tutje, nuk mundet dot që të cifloset apo të bezdiset nga disa, le të themi, ngjarje apo çështje të cilat janë pa rëndësi, jo po varfëria, jo po ekonomia që secën, jo po rrugët që s'janë prekur me dorë, jo po investimet e munguara, biznesmenët, ekonomia që është në ditët më të vështira të saj, investitorët e huaj që preferojnë të largohen nga Shqipëria, 300.000 shqiptarë ose më shumë se 300.000 shqiptarë që kanë, këto janë të gjitha vogëlësira. Dhe derisa janë vogëlësira, ndoshta s'meritojnë. Shkon një lloj izolimi diplomatik ndaj Anës, dhe themi në takimet e ndërkombëtare sikur janë paksuar drejt zeros. Nuk shohim më ta presin, ta përcjellin në kancelaritë e vendeve evropiane. Unë besoj ajo që unë shoh, pa marrë përsipër të komentoj se nuk jam dhe specialist i fushës, po ajo që një vëzhgues politik shikon pa shumë sforç sot, do të ishte fakti që në ndërkombëtarët ka filluar prej kohësh të perceptohet gjërësisht që Rama nuk është më zgjidhja, por Rama është problemi vetë. Kemi ardhur në situatë tërë. Kemi ardhur në një situatë tërë. Më lejoni të bëj dallimin midis 2 situatave, le të themi 2 vjet më parë, kur Partia Demokratike bëri një protestë 90 ditore në Çadër. Akuzat që Partia Demokratike Basha, po dhe leadershipi i saj artikuluan në Çadër dhe jashtë Çadrës gjatë gjithë asaj kohe, ishin akuza që ndoshta shqiptarët ndesheshin për herë të parë. Dhe dukeshin jo fort të besueshme asë kohë. Për gravitetin e akuzave dhe për një vesh qytetari normal, lehtësisht i ngëllonin që shumë të fryra. Për shembull, ndërsa thuhej që Shqipëria është mbjellur me qëllim nga veriu në jug me kanabis, dhe këto para i shkojnë krimit organizuar, i cili nga ana e tij kur të vikohet do blej zgjedhjet, të gjitha këto të vërtetuara më tutje, për një shqiptar i cili mendon që nuk mund të ndodh, pra është ngjarje shumë e rëndë. Justifikim politik. Dhe provat nuk ishin të mjaftueshme, kishin dalë disa prova, por provat nuk ishin realisht të mjaftueshme. Kuptohet që e kishte shumë të thjeshtë shikonte opozitën si fryrëse me qëllim këtyre akuzave për të nxjerrë imazhin e vendit. Nga Çadra në protestën. Në 2 vite më thoni, pyetja është më thoni një akuzë të opozitës e cila nuk ka rezultuar 100% vërtet. Madje unë besoj që këtu kanë ndodhur dhe ngjarje të tjera të cilat opozita as ka guxuar ti artikuloj. Kaq të pabesueshme janë dhe të papranueshme për çfarë do lloj standardi qeverisës. Kështu që unë mendoj që sot ka një pjekje, ndoshta jo të nivelit të fundit diplomatëve këta që operojnë këtu, por veçanërisht në kancelaritë evropiane, në Bruksel, në Washington, ka një të atyre personave për aq sa Shqipëria ka rëndësi për ta në agjendën e tyre, të atyre persona që janë të rëndësishëm, dhe që merren me Shqipërinë apo që paguhen për këtë gjë, ka një pjekje të mendimit që
Rama është një problem i cili tashmë duhet marrë zgjidhje. Rama është problemi vet. Ka një tendenci të madhe të mediave të huaja që merren pikërisht me këtë problem. Ktu është dhe pika e kthesës. Pikërisht ju prekët atë. Pavarësisht se çfarë mund të artikulohet, në nivel ndërkombëtar Partia Demokratike nuk pret kurrë të lavdërohet për çështje të djegjes, të paktën publikisht, e them këtë gjë. Për çështje djegjes mandateve, por fakti që mediat më të mëdha, italiane, franceze, gjermane, belge, zviceriane, amerikane, të gjitha vënë gishtin mbi plag. Flasin për një shoqëri thellësisht të korruptuar dhe të kapur nga mafia dhe krimi organizuar. Dhe si transmetojnë drejt për drejt protestat e shqiptarëve. Dhe si herë transmetojnë. Fakti që Zëri i Amerikës i kushton edicionet veçanta denoncimit të korrupsionit të tmerrshëm në Shqipëri dhe fijet janë lartë të blerjes votave dhe jo edhe të skandalit të Unazës, tregon që të paktën ka një pjekje të gjithëve atyre që e njohin këtë zanat në nivelin e kancelarive dhe Rama e them edhe një herë, Rama sot është problemi. Diskutimet janë ky problem me çfarë kosto do zgjidhet. Tek ZDF, ARD dhe Spiegel, thelbi i qëndrimit të këtyre mediave gjermane me peshë dihet në Europë ishte që a mund të qëndrojë në këmbë një qeveri e mbështetur nga krimi. Ky mesazh i drejtohet Shqipërisë apo Brukselit? Burokratëve të Brukselit në një farë mënyrë. Ky mesazh besoj vlen për tërë. Vlen për ata që në mënyrë sipërfaqësore kërkojnë me çdo kusht stabilitet dhe stabilitetin e shohin thjesht një funksionim, le të themi në thonjza, fasad i një parlamenti. Por harojnë që stabiliteti i vendit është shumë i thellë, është një nocion dhe një proces shumë i thellë se kaq. Dhe këtu ky vend nuk mund të ketë dot stabilitet kur janë synuar me këtë lloj qeverisje. Është i rrezikuar stabiliteti në këtë mënyrë se si qeveriset? Me këtë kryeministër? Shikoni, stabiliteti ka kohë që është i rrezikuar. Në mos ka hyrë në një rrugë pa kthim. Çështja është një kryeministër i përgjegjshëm, kur shikon se çfarë është duke ndodhur, kur shikon që ka një zemërim që vlon dhe aty del gati urrëtie, le ta themi, se s'm pëlqen ta përdor këtë fjalë. Jo, është në rritje them. Në rritje po. Kur shikon që opozita në mënyrë shembullore dorëzon mandatet në shenjë proteste. Kur shikon që ka shumë gjëra në qeverisin e tij që nuk shkojnë. Një kryeministër në nivel mediokër, nuk ka nevojë të jetë super kryeministër, as Skënderbej, as genial, por në nivel mediokër, gjë e parë që do bëjë është çfarë nuk shkon në këtë vend dhe çfarë mund të bëjë unë dhe opozita së bashku, për ta çuar vendin atje ku duhet. Dhe kjo është një krizë, shikoni, kjo është një krizë e cila ka filluar me arrogancë. Kjo është një krizë e cila ka filluar jo në 4 muajt e fundit. Rrënjët e kësaj krize janë zgjedhjet e 2017-s. Aty është burimi? Aty është burimi. Ju a them pse. Pavarësisht gjitha gabimeve të opozitës në zgjedhjet e 2017-s, dhe këto janë çështje që ne kemi trajtuar. Sigurisht, edhe mund të prekim sërish pa. Nuk ka vlerë në këtë çast. Me qëllim zgjedhjet në çdo shoqëri demokratike mbahen një herë në 4 vite. Dikush mund të pyesë pse nuk mbahen një herë në 8 vite. Pse jo? Pse nuk mbahen një herë? Pse nuk mbahen një herë në 2 vite? Jo, sepse 4 vite janë të mjaftueshme për një qeveri të ndërmarrë reformat e saj dhe të përballet përsëri me elektoratin. Dhe në 4 vite tensioni politik brenda çdo lloji qeverie është i rritur në mënyrë të mjaftueshme saqë zgjedhjet të jenë instrument, janë valvula e shkarkimit të tensioneve politik. Në zgjedhjet e 2017-s, ky rregullator u prish. Tutje e them edhe një herë, tutje gjithë gjërave që nuk shkuan në fushatën e Partisë Demokratike, votat dolën shkaqe. Një e vërtet është e madhe. Votat u blen dhe u blen rënd. Rezultati u deformua thellë në tavolinë nga ndërhyrja e krimit të organizuar, nga të gjithë le të themi strukturat e rendit, policia në radh parë, policia e shtetit që ishte në shërbim të parcelave të kanabis dhe jo thjesht në ruajtje të tyre, po edhe në kontroll të territorit dhe të njerëzve, nga parat dhe nga presioni i administratës mbi zgjedhësit. Të gjitha këto ndikuan që rezultati zgjedhor, ai që ishte thellësisht i shtrëmbruar. Dhe zgjedhjet dhe zgjedhjet e Ramës ky rezultat. Atë që deshet prodhonte Rama. Dhe zgjedhjet në vend që të ishin një mekanizëm që të shfrynin tensione politike, që balanconin emocionet, që sillnin
që jepnin të drejtë njerëzve të zgjedhin, praktikisht u bën një strumbullar dhe akumulim i tensioneve të mëtejshme politike. Prandaj unë rrënjët e kësaj krize nuk i shoh thjesht në 5 muajt e fundit atëherë le të themi kur filluan protestat e para dhe pastaj u ngritën studentët. Tani jemi kthyer mbrapa për të shkuar te ky burim dhe për të ribërë rregullin. Nuk ka mënyrë tjetër, nuk ka sigurt kishte një mënyrë tjetër, hajde e diskutojmë këtu. E vetmja mënyrë për të çfryrë tensionet sociale, për t'i lënë gjithë secilit le të themi shansin për të matur me elektoratin, është garantimi i minimumit të mundshëm të mekanizmit të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Sepse sido që të puna ne e dim që në Shqipëri duhet ribëhet. Dhe një kryeministër i cili shikon që ka diçka të madhe që nuk shkon, ose diçka mesatare që nuk shkon, do t'ishte i pari që do të propozonte një papritur opozitën, do të i pari që do të përfitonte nga mundësia dhe thoshte dakord. Unë kuptoj që këtu ka shumë gjëra që nuk shkojnë. Unë mendoj, do i thoshte ai opozitës, që jeni ju faj, ju mendoni që jam unë. Shkojmë në zgjedhje, garantojmë zgjedhje dhe ja ku jemi. Pse nuk ka ndodhur kjo gjë në 30 vite demokraci në Shqipëri? Pse nuk ka ndodhur, se këtu ka ndodhur në theshtate, që gati që kemi pasur luftë pothuajse të pashpallur. Pse nuk ka ndodhur që opozita të djeg mandatet? Nuk ka ndodhur sepse ju a them unë. Sepse situatë më të rëndë se kjo nuk ka patur ndonjëherë. Ishte vetëm alternativë opozitës Bozdo? S'ka pasur alternativë tjetër opozita. Ishte konsumuar të gjitha mundësitë dhe rrugët e tjera institucionale. Absolutisht të gjitha. Opozita ndodhej në lëvizje dami me detyrim përcaktim. Nuk ka patur mundësi tjetër, e vetmja mënyrë që tregonte që përfaqësonte vullnetin e popullit dhe jo ato karige atje ishte të bënte këtë akt që ndërmori. Si e shikoni reagimin e ndërkombëtarëve duke rasuar çadrën dhe situatën aktuale të ndryshuar 100% ose më mirë ta themi lëvizur me 180 gradë. Çka do të thotë në kamën e kundërt? Është si më e zbutur qëndrimi sepse janë informuar më mirë? Sigurisht janë më të informuar, shumë më të informuar. Sigurisht që provat e këtyre 2 viteve edhe me ndihmën e partnerëve tuaj kanë vërtetuar 100% akuzat e Partisë Demokratike, por mbi të gjitha kanë kuptuar që Edi Rama është një rast i humbur. Ai është burimi i kësaj gjendje në Shqipëri dhe unë besoj, nuk kam prova për këtë, besoj se sot ndodhemi në pikën e diskutimit të cilët mund të jenë variantet e ikjes së Edi Ramës për të shkaktuar sa më pak kosto për Shqipërinë. Bozdo, mendoni se Rama kryeministër nuk prodhon stabilitet vetëm në Shqipëri apo e conon atë edhe në rajon? Historia si rregull të diçmangët se pyetje se nuk jam specialist, por çfarë po ndodh në debatin background të mjaftueshëm për të ditur. Patjetër. Po çfarë po ndodh në debatin me Kosovën, me çështjet e shkëmbimit të territoreve dhe rrezikshmëria ku le të themi ku marri vokabular i Ramës ka futur vendin tregon që ai praktikisht jo por përpiqet, ndoshta e bën për të mirën e tij, aq di aq bën, por është duke mbjell krizë të paprecedent edhe në vendet e tjera. Kështu që ky është një problem shumë i madh. Por le të merremi me Shqipërinë. Dhe shumë një problem për të zgjidhur. Dhe ikja e Ramës e zgjidh gjitha, çuditërisht. Partia Demokratike, siç thatë ju, bëri një akt të paprecedentuar si alternativa e vetme. Ndërkohë Rama prodhon një opozitë tjetër dhe po lançon kandidat për zgjedhjet e 30 qershorit. Po bën sikur s'ka ndodhur asgjë? Kjo është është një vazhdim i blerjes kjo e prodhimit të opozitës në parlament? Kjo më kujton për fat mirë ne kemi qenë dëshmitar, unë kam qenë dëshmitar i opozitës që Ramiz Zalia në 89-ën deshtet 88-89 në vitet 88-89, në atë që quajt në thonjë se hapja e Shqipërisë deshtet prodhonte. Një parlament mbushur me bashkime profesionale, me organizatën, me sindikata dhe me organizatën e rinisë, e cila do bënte, pavarësisht se ishin vegla të të njëjtës parti, do bënte opozitën. Kjo është po kaq qesharake se opozita që socialistët i bëjnë njëri tjetrit. Opozita shqiptare ka djegur mandatet. Ka djegur mandatet në shenjë sakrifikimi të fundit për të vërtetuar një herë mirë që është me qytetarët dhe nuk është pjesë e kësaj fasade dhe këtij sistemi që vetë quhet demokratik. Bozdo, ju e preket dhe në fillim që pjesë e burimit të problemeve aktuale është edhe 2017 duke përmendur dhe Partinë Demokratike. Edhe këto zgjatime të atyre kandidatëve të Partisë Demokratike që po pranojnë të marrin mandatet pas një vendimi politik të forumeve drejtuesit të partisë, a janë edhe një pjesë e problemit që ka mbetur pa u zgjidhur? Po nuk e konsiderojmë problem. Personat që kanë marrë mandatet apo ato që duan të marrin mandatet për mua nuk konsiderohen problem. Nuk konsiderohen absolutisht asnjë lloj problemi, sepse opinioni publik është shumë i qartë që vendimi i Partisë Demokratike. Vendimarrja e opinionit publik është atëherë ta themi ndryshe. Të gjithë ata që kanë
pranuar të mos dorëzojnë mandatin, Ato që kanë refuzuar djegjen e mandatit, nuk kanë motive politike. Mund të kenë 100 motive tjera, po vetëm motiv politik dhe në emër të pozitës nuk mund të flasin dot më. Pra ka disa deklarimet të tyre, qoftë zoti Morrizi, zonja Hajdari, këto kanë qenë eksponentët më që kanë folur më tepër, konsultime me partnerë ndërkombëtar për të ardhmen e Shqipërisë, për hatër demokratëve, ka sa shtyftime politike, por nuk di cila është pesha e këtyre konkluzioneve. Cila ishte pyetja? Pesha e këtyre konkluzioneve të thëna nga ata që kanë refuzuar ta ndjekin mandatin kundër vullnetit të marrë nga forumet. Nuk e di, domethënë sot kishte të zë Amerikës dhe ndare një unë besoj që është humbje kohe edhe për ne dhe për këtë emision të merremi me deklaratat vetjake të gjithë secilit i cili ka milituar, ka pasur nderin e madh, vlerësimin e madh nga Partia Demokratike për ta bërë deputet saj dhe që pastaj kërkon të konsultohet me Washingtonin, Brukselin, po jo me Shqipërinë dhe me shqiptarët në mënyrë paradoksale, dhe pretendojnë që ka pasur sinjale të tilla. E them edhe një herë tjetër, kjo është kohë e humbur. Partia Demokratike, dhe besoj nuk ka dyshim për këtë, në mënyrë ekzemplare e gjithë opozita, themi të vërtetën. Po, sigurisht në mënyrë ekzemplare ka dorëzuar mandatet duke zhgënjur shumë kënd që nuk i ka dashur të mirën opozitës. Kush ka surprizuar më tepër kjo sjellje e Partisë Demokratike? Besoj Edi Ramën vetë. Pra, kryeministrin, i cili po përpiqet ta zëvendësojë me instrumenta të tjerë? Ramizalia në vitin 88, ju a thash. Bozdo, ky aksion i Partisë Demokratike, si themi aksion intensiv, nisë me 16 shkurt, është lajmëruar protesta masive opozitës në 16 mars. Pra, si do të vijojë ky aksion? Protesta është gjatë ditës, mbaron po më pas, po 17-ta, të thonë qytetarët. Kjo ka qenë dhe pyetja që mua më është bërë në një stacion tjetër televiziv, në vigjilje, është pyetje drejtë. Gjithë qytetarët në një farë mënyre. Është pyetje drejtë. Atyre që presojnë diçka tjetër. Në vigjilje të datës 16 shkurt, të protestës më të madhe, të ndërmarrë ndonjëherë nga ndonjë parti politike, ndoshta të krahasuar me vitin 90. Edhe nga media e besoj se është më shumë, se Tirana është rritur shumë në numër, pra të një protestë të jashtëzakonshme, le ta themi kështu. Më është thënë, ja ndodhi data 16, do që ndroni aty në shesh, supozojmë një ditë, 2 ditë. Shpresa e qytetarëve është për më tej. Çfarë do ndodhi pas? Dhe unë kam thënë më pas do të ndodhi ajo që do ndodhi më pas. Hapat e tjerë do t'i shikojmë dhe ne do t'i vlerësojmë dhe do bëjmë aksionin ton politik. Edhe pas datës 16 mars nuk merr fund gjithçka. Janë hapa të tjerë që na afrojnë më shumë objektivin e 16 mars është njëri nga aksionet. 16 mars është njëri nga aksionet. Kjo do vijojë me aksione të tjera. Pas 16 marsit do kemi mundësi ta themi një gjë të tillë, sepse duhet të shikojmë çfarë prodhon 16 marsi një herë. 16 marsi mund të prodhojë surprizë apo jo? Mund të dëgjoj kryeministri, mund të reflektojë. Keni shpresë të reflektojë majoranca? Në opinionin tim kryeministri ka shumë vështirë të është në një gjendje alotropike, do të thoja, pa kthim, domethënë. Është një gjendje që nuk dëgjon dhe as nuk percepton më. Është në mpirje. A kanë treguar protestat e opozitës se mbështetja e qytetarëve e ka kapërcyer partinë? Po. Nuk mund, nëse mbështetja e qytetarëve do të ishte kufizuar, le të themi, brenda strukturave të Partisë Demokratike, Partia Demokratike nuk do kishte shans të ishte kaq e suksesshme në televizia. Nuk do të kishte shans. Dhe në fund ditës, misioni përfundimtar i një Partie Demokratike nuk është që t'i bind vetëm anëtarët e saj, ata që kanë tesrën anëtarësisë saj, që tezat e saj janë të drejta. Misioni është të sjellë qytetarët atje. Dhe veçanërisht përgjigjja e qytetarëve nga qytetet e mëdha afër me Tiranën, Tirana vetë në radh parë, qytetet e mëdha afër me Tiranën, që kanë dhe mundësi të zhvendosin, e që ne është zakonshëm. Dhe unë besoj që një protestë edhe më e madhe do të jetë në datën 16 mars, për treguar që e gjithë kjo lëvizje është vetëm në ngritje dhe morali jo thjesht i Partisë Demokratike, por edhe mundësia e qytetarëve e shohin Partinë Demokratike si të vetmin instrument për të realizuar ndryshimin, pra shëritur besimi në mënyrë absolute. E shikojnë që në mënyrën se si qeverisë Shqipëria me këtë kryeministër, kjo është një rrugë që nuk dihet kur përfundon për të keqen e saj. Kështu që ndryshimi duhet të vi me kosto sa më të ulët, por edhe sa më shpejt. Është një shenjë kjo e kësaj pjesëmarrje masive që opozita po bëhet shumicë dhe majoranca ka humbur besimin e qytetarëve? Për këtë kërkojmë zgjedhjet, i nderuar. Për këtë kërkojmë zgjedhjet. Unë besoj është shumë e qartë, jo vetëm nga unë, por edhe nga kolegët e mi. Partia Demokratike nuk do kurrësi pushtet në tavolenë. Dhe nuk mund të spekuloj dot me faktet, sado që t'jenë, me qindra mira t'jenë, që ne që kemi kthyer në shumicë dhe ata janë kthyer në pakicë. Ne duam zgjedhje të lira dhe të ndershme.
Për të realizuar zgjedhje të lira dhe të ndershme, kërkohet një qeveri tranzitore që do të japë minimumin e garancive, pa të cilat Partia Demokratike nuk mund të hyjë dot në zgjedhje. Qeveri tranzitore pa Ramën kryeminist. Në mënyrë absolute. Është kërkesa e opozitës. Rama ikën, qeveri tranzitore, e cila do të jetë, po diun, disa muaj, nuk e di, kjo është ngelet për të parë në varësi të objektivave, por objektivi i fundit që duhet realizohet është kushtet për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Shqiptarët le të votojnë, mos votojnë opozitën, le të votojnë këtë duan, për rëndësishme është që shqiptarët të votojnë, dhe të numërojnë votat ashtu siç duhet numëruar. Kjo është ajo që duhet ndodhi. Administrimi i procesit. Administrimi i procesit. Partia Demokratike ndërkohë ka një ofertë të saj, ka prezantuar edhe në Bardaletinë, por edhe në gjithë Shqipërinë zoti Basha, por edhe në protestat janë bërë një paketë, një program ekonomik që ka këmbgulur që nga 2017 në fakt. Po. Është i domosdoshëm që shqiptarët të bindën se çfarë do të pres me këtë ofertë? Një ndër analizat dhe themi pikat e dobta që ne kemi identifikuar edhe në analizën e rezultatit zgjedhjeve 2017 është dhe fakti që në mënyrën si u zhvillua fushata, për atë kohë kufizuar që u zhvillua fushata, ne nuk patëm dot mundësi të shpjegonim ashtu siç duhet ofertën tonë, pra platformën tonë ekonomike. Programin ekonomik të Partisë Demokratike. Ndërkohë që kishim përballë një parti pa program, me tepsi, me kusi, me tenxhere. Dhe kjo e bën dhe më të dhimbshme. Kjo e bën dhe më të dhimbshme këtë situatë. Pra, të vjen keq disa herë më shumë, sepse shikoni, Partia Socialiste, kryeministri pa program ekonomik, pa arritje në sferën ekonomike, arriti ta devijojë të gjithë debatin e tij te tepsia. Ne nuk arritëm dot që vëmendjen e tij te tepsia ta çojmë në disa gjëra që janë në atë që në fund të ditës për çfarë jemi këtu? Pse kemi pjell një sistem ku një pakit qeverisë shumicën dhe jep shumicës llogari një herë në 4 vite. Për ta bërë jetën më të mirë. Të gjitha këto që flasim ne, nëse jeta nuk bëhet më e mirë, janë të gjitha të shumëzuara me zero. Ndryshe ky vend do zbrazet siç është duke u zbrazur. Por ti do një mundësi të mos ikin. Dhe unë besoj se arma më e fortë e Partisë Demokratike sot, oportuniteti, mundësia e saj më e madhe është platforma ekonomike. Një platformë ekonomike që synon uljen e kostove, uljen e kostos punës, uljen drastike të taksave, fuqizimin e sektorit privat, deregullimin, shmangjen, zhdukjen e oligarkisë, uljen e barës fiskale, zhdukjen e oligarkisë, zhdukjen e këtyre 10 personazheve nga jeta ekonomike, të cilët këta Bozdo, se nuk mund të them do vi Partia Demokratike pushtet dhe këta pastaj do asgjësohen. Si është kjo zhdukje? Fjala zhdukje nuk duhet kuptuar në kuptimin, nuk duhet të marrë në kuptimin fizik të fjalës, se larg qoftë. Por zhdukjen e këtij fenomeni, këto do vullnet politik. Tu do thjesht vullnet politik dhe vullnet politik Partia Demokratike. Lëroni të them, në 2015, në 2005, Partia Demokratike vjen në pushtet, duke premtuar përgjysmimin e taksave. Të gjithë ekspertët e ekonomisë të asaj kohe fut edhe disa ekspertë të rëndësishëm ndërkombëtar, Fondi Monetar Ndërkombëtar, Banka Botërore, ishin kundër me një skepticizëm, jo kundër, po kishin një skepticizëm të arsyeshëm duke thënë ju nuk mund të ulni në mënyrë drastike taksa 2 herë dhe të pretendoni të mblidhni më shumë. Sepse nuk mund të ndodhë. Ne thamë kjo mund të bëhet. Berisha tha kjo do bëhet dhe Berisha e bëri. Kishte vullnet. Është e njëjta Parti Demokratike, me të njëjtin tharm që beson te iniciativa lirë, te njerëzit e lirë, beson tek zhvillimi ekonomik i vendit si e vetmja mënyrë për të plotësuar, nuk mund të hyjmë dot, nuk mund të integrohemi në Evropë ne. Thjesht duke përkthyer ca ligje në mënyrë të bukur. Nëse ky vend nuk njeh rritje ekonomike, nuk shkohet gjikundi, sigurisht. Po nuk shkohet gjikundi. Nëse ky vend nuk njeh rritje ekonomike minimalisht 4 deri në 5% në vit, për një periudhë kohore jo më pak se një dekadë, aftësia jonë për t'ju ofruar Evropës është shumë e limituar dhe procesi i tranzicionit do të zgjasë më shumë se 20 vite. Dhe ne, kjo është jeta jonë, këtë duhet bëjmë, ky është qëllimi jonë optimal. Qëllimi ynë i fundit është ne duhet ta shqirojmë ekonominë. Gjithë potencialin ekonomik të Shqipërisë, i cili ka dhënë prova që është i jashtëzakonshëm, duhet të çlirohet. Për këtë, platforma ekonomike e Partisë Demokratike i jep absolutisht të drejtë. E kemi 4%, dhe më tepër, thonë ministrat, thonë zadhonësit e qeverisë. Dhe për herë të parë në historikun këshilltari gjerman pranë Partisë Demokratike, në intervistë që kam zhvilluar më të më tha që këto shifra më duken gënjeshtër. Dakor. Sepse kjo rritje ekonomike, nëse kemi në Gjermani, pas keni ju këtu. Të gjithë dhe i duket e gënjeshtër, por prapë sigur të themi që nuk janë vërteta, dikush që na shikon nëpërmjet ekranit tonë të thotë kjo është opozita, unë nuk pres gjë tjetër, nuk pres që opozita të konfirmojë. Të besoj shifrat e qeverisë. Por për herë të parë
për herë të parë të ndodhur ndonjëherë, Fondi Monetar Ndërkombëtar nuk i referohet shifrave të dhëna nga Instati për rritjen ekonomike si shifrave të sakta, duke thënë që organizmat të tjerë kanë dhënë shifra të ndryshme. Dhe kjo nuk ka ndodhur në ndoshta 25 vite ku Fondi Monetar Ndërkombëtar ka një manipulim të dhënash? Ka qenë rezultatet apo gjithë logjikat çon te kjo. Ju thatë që programi i Partisë Demokratike tashmë po prezantohet më mirë, po. Ju them vetëm një të dhënë për ata që e kuptojnë ekonominë. Pretendohet që rritja ekonomike e vitit kaluar është 4%, diçka më shumë se 14%. 4.2 diçka e tillë është. Kur në të njëjtën kohë, raporti i Bankës së Shqipërisë vërteton se oferta e paras, ajo që quhet oferta e paras, ose ndryshe sasia e paras në qarkullim është ulur me 3.5%. Nuk mund të ketë ekspansion ekonomik pa u rritur oferta e paras. Nuk mund të ketë, nuk mund të janë dy gjëra që nuk mund të themi që koha është e bukur, por unë kam marrë çadër dhe po mbrohem nga shiu. O do kesh njërin, o do kesh tjetër, nuk mund t'i kesh të dyja bashk. Edhe një herë tjetër, e dhash thjesht një shembull për të kuptuar që serioziteti i statistikave shqiptare për fat keq ka mbritur në pikën e tij më të ulët. Për herë të parë Fondi Monetar Ndërkombëtar e vën në dyshim në mënyrë zyrtare këtë gjë. Dhe që ta ri fondi ta bëj këtë gjë, do të thënë që këtu ka një problem shumë të madh. Por më shumë se unë dhe ju që diskutojmë sot për rritjen ekonomike, dilni aty në rrugë poshtë. S'ka nevojë të shkoni. Kishim sot tek Petronini, tek nuk ka nevojë të shkoni jashtë Tiranës. Dilni brenda Tiranës. Pyesni shitësit e vegjël, pyesni njerëzit, janë më mirë sot apo se ç'kanë qenë disa vite më parë? Kush është më mirë? Ku qëndron ky problem? Domethënë pyetni se si e perceptojnë situatën e tyre ekonomike. Situata ekonomike nuk perceptohet thjesht trëngusme, perceptohet e pashpresë. Është era e parë në 2 vitet e fundit që nga Shqipëria po largohen ata të cilët konsiderojnë gjuhën tonë përbashkët që i kanë punën në rregull. Shtresa e mesme, pocënohet, palca, amortizatori i shoqërisë. Këta kanë vendosur të largohet. Jo se nuk kanë para, ju them edhe një herë tjetër. Parat i kanë, mundësitë për të shkolluar fëmijët e tyre edhe jashtë i kanë. Edhe këtu në shkolla apo kopshte të mira. Por e shohin që ky vend po shkon drejt një rruge drejt një humnere. Dhe mendojnë që ky vend duhet braktisur sa më parë dhe këtë mungesë shprese. Këtë, le të themi, mungesë të dëshirës për të jetuar në këtë vend e ka sjell vetëm ai zotëria që sapo e tham. Ai aty kryqëzohen të tëra, eqja e tij, shmangja e tij do të zhbllokojë të gjithë stresin e kësaj shoqërie. Ndërkohë, Bozdo, përveç alternativës, projekti ekonomik, a ka nevojë edhe për një ofertë njerëzore opozita? Në mënyrë absolute po. Dhe a ka projektuar, po e projekton, po e teston, po e bën sondazh të saj, matjen e saj, që ti ofrohet qytetarëve shqiptar në momentin e garës zgjedhore me një ofertë e cila dyshohet gjithmonë më pak dhe sill sa më tepër shpresë. Besueshmëri tek e fundit. Partia Demokratike për ta votuar. Po punon fort në këtë drejtim. Por për momentin, përpara se të mbrim të zgjedhjet, duhet zgjidhim çështjen tonë kryesore, largimin e Edi Ramës. Por ju thatë që ndërkohë majoranca po punon për zgjedhjet, mos të ndodhemi si në situatën e çadrës që opozita ishte në çadër, Rama ishte në fushat. Nuk besoj që situata e 2017 do përsëritet më në asnjë mënyrë. Pra, Partia Demokratike po punon pothuajse në të gjithë strukturën e saj. Partia Demokratike është një instrument kompleks. Është si një piano që luhet në të gjitha tastet e saj, apo si një violinë që i përdoren të gjitha telat ndërsa qëndron duart e muzikantit. E tillë është. Por fokusin kryesor sot në këto ditë, në këto çaste që flasim, energjitë e saj janë të përqendruara në atë që në aksionin e saj opozitar për të larguar Edi Ramën. 30 qershori është datë e vendosur nga Presidenti i Republikës për zgjedhje lokale. Opozita mendon që zgjedhjet parlamentare do të jenë para atyre lokale? Si është e përgatitur? Opozita mendon që zgjedhjet parlamentare dhe ato lokale do mbahen në një ditë. Në një ditë. Për datën nuk e vë dorën. Nëse shkohet deri në datën e vendosur së paku. Jo, mund të jetë edhe përpara datës vendosur. Mund të jetë edhe përpara datës vendosur. Unë po them, nëse shkohet deri në datën e vendosur pa një ngjarje tjetër, opozita do marr pjesë në zgjedhje, si mendoni? Ngelet atëre, nëse mbrim deri 30 qershor, për momentin opozita është e përqendruar në këtë aksion. Unë kam besimin tim që aksioni do ta çlirojë vendin nga Edi Rama. Pra do të jetë një aksion politik i suksesshëm. Dhe me të thënë këtë, merr përgjigje dhe pyetja juaj. Po gjithsesi, pjesëmarrja e Partisë Demokratike në zgjedhje apo jo, duhet të jetë vendim i
organeve i forumeve vendimarrëse të Partisë Demokratike. A është një përpjekje për të rritur cilësinë përfaqësimit të Partisë Demokratike? A janë dhe primarat brenda Partisë Demokratike? Sistemi që ne do të implementojmë nëpërmjet të ashtu quajturave primare, pra një antar një vot, apo vota e antarëve reflekton gjërësisht vullnetin e tyre dhe vlerësimin e tyre, unë besoj që është një ndër sistemet që garanton në masën më të lartë cilësinë e kandidatëve. Për herë të parë në Shqipëri e aplikuar. Për herë të parë do aplikohet nga Partia Demokratike, po. Dhe për këtë ne kemi patur që në kuvendin e parafundit, ku u miratua statuti i Partisë Demokratike, që njihte këtë mekanizëm, deri tek ardhja e atyre që e kanë ndërtuar dhe e menaxhojnë këtë sistem të konservatorëve anglez, erdhi pikërisht personi i cili bën përzgjedhjen, kryetari i komisionit që bën përzgjedhjen e deputetëve të konservatorëve anglez. Bozdo, kjo rrit më tepër peshën e partisë dhe jo të leadershipit dhe të kryetarit, pra bën antarin, bën demokratin. Jo, nuk rrit peshën e askujt, po unë besoj që kjo ofron një bazë shumë të rëndësishme. Le të themi që antarësia e Partisë Demokratike nuk është shumë e vështirë të gabojë. Sa më shumë njerëz kanë mundësi, pra teoria e numrave të mëdhenj. Numrat e mëdhenj nuk gabojnë. Tregojnë prirje. Numrat e mëdhenj nuk gabojnë. Le ta themi më troç, po i bim më shiqar, le të themi. Antarët e Partisë Demokratike nuk do marrin vesh kandidatën e tyre në orën 12 natës? Ditën e mbylljes së antarët e Partisë Demokratike do kenë mundësi të votojnë për listën e tyre të kandidatëve, ndoshta edhe 8 muaj, një vit deri në 8 muaj më parë. Rikthehemi edhe situatës e cila Rama është problemi, por kemi gjithmonë më tepër, pothuajse për ditë e përdor drejtsinë duke akuzuar opozitën që sjellja e saj ka të bëjë me frikën ndaj drejtësisë. Themra Kili, Chelsea, suksesi i tij, dështimi që kur dëgjon këtë argument të Ramës, është i përditshëm. Dikush e kupton menjëherë ose shumë kush e kupton menjëherë që ai ndodhet në mungesë të thellë argumenti, ndodhet edhe në një propagandë e cila praktikisht nuk ngjit më. Dhe Rama e di këtë gjë. Le të merremi me çështjen e Rama e di, po ndërkombëtarët ja kanë përkrahur deri tani. Partia Demokratike ka votuar të gjitha ligjet e nevojshme në kuvendin e Shqipërisë. I ka votuar të gjitha, absolutisht të gjitha. Derisa u zgjodh prokuroria përkohësh. E të gjitha, të cilat mundësojnë tashmë që sistemi të ecë përpara. Nuk është më e nevojshme prezenca e Partisë Demokratike. Absolutisht jo. Jo vetëm që nuk është pengesë, por them që ka përfunduar një gjë e tillë. Dhe kush e thot këtë është gënjeshtar në rastin më të mirë, siç është rasti i Edi Ramës këtu. Pra Partia Demokratike është edhe ka votuar, ky është argumenti i dytë. Argumenti i parë është që për gjithë ata që thonë që do që të le të themi i ka frikën e reformës në drejtësi dhe do që ta ngeci sistemin, ta fusin në ngërs sistemin, po e them që Partia Demokratike ka votuar të gjitha ligjet, nuk ka ngelur më asnjë ligj tjetër për të votuar. Të gjitha ligjet janë atje. Majoranca e ka procesin në dorë, i ka të gjitha instrumentat, pa kaluar më në kuvend, pra në parlament, për ta çuar përpara. E dyta, Partia Demokratike, duke djegur mandatet, praktikisht ka hequr nivelin e fundit atë të ashtu quajtur imunitet deputetëve, mbrojtjen e fundit. Me këtë imunitet deputetësh u mbrojt Samir Tahiri, e mbrojti Partia Socialiste. Që ka shkuar sot në gjykatë 50 fashikuj. Dakord. Ndoshta edhe me historitë e tjera 150 fashikuj mund bëshin, por pak rëndësi ka kjo. Pra, ky imunitet, masa mbrojtëse. Ky imunitet i shërbeu Samir Tahirit dhe të tjerëve për të mbrojtur nga kjo. Partia Demokratike hoqi dorë në mënyrë të vullnetshme. E kanë reformën drejtësie, e kanë atje, i kanë gjitha instrumentat. Nëse kanë një problem me opozitën, le ta vënë në funksion dhe le të merren me opozitën, por nuk kanë më argumente. Dhe kur dëgjon argumente të tilla që edhe vetë kryeministri në mënyrë ai e di që nuk është e vërtetë. Ai e di fare mirë që nuk është e vërtet, por ai përhap informacion të gënjeshtër në mënyrë të qëllimshme. Që këtu kupton që propaganda e tij, shikon, propaganda nuk është gënjeshtër, propaganda është zbukuroj po nuk gënjej. Kjo është propaganda. Dhe çdo parti politike ka instrumentet e vet për të përmbushur propagandën. Është normale në lojën politike, por propaganda ka gjithmonë një bazë të vërtetë. Pastaj këtë të vërtetë unë zbukuroj, kjo është tjetër histori. Kryeministri e di që kjo nuk është e vërtetë, por megjithatë e përdor gënjeshtën për propagandë sepse nuk ka më asnjë lloj argumenti tjetër. A ka pasur kohë të mjaftueshme kryeministri, majoranca, qeverisja, që në këto 6 vite që Partia Demokratike është në opozitë,
eksponentët e saj të pretenduar, të dyshuar për ligjshkelje, për korrupsion, ti denoncoj dhe t'ja përcjell prokurorisë, tek e cila aktualisht ka dhe ndikimin jo të pak. E ka pasur dhe ndjenin time, e ka bërë këtë gjë, dhe eksponent e Partisë Demokratike, e ka bërë në 2-3 raste, dhe eksponent Partisë Demokratike, që kanë qenë raste pastra politike, që të dini këtë gjë, dhe eksponent Partisë Demokratike kanë marrë pavesi nga gjykata. Ku të e di? Janë përballur me drejtsinë, janë përballur me drejtsinë institucioneve. Unë jam rasti personal për këtë gjë. Kam pasur 2 akuza nga qeveria e Edi Ramës, 2 politike. Është qesharake mënyra se si, një për çështjen e Çezit, një për çështjen e imperatizimit. Është qesharake, po ju them vërtetë. Tërësisht politike. Dhe kam vajtur para janë mbyllur çështjet që në nivelin e prokurorisë për të qenë shumë i ndershëm, sepse është kuptuar që është një akuzë politike thjesht për të baltosur emrin e opozitës. Po gjendet vetë majoranca në këtë presion me akuzat e shumta që kanë, me eksponent që kanë dalë tashmë të përfshirë në afera. Një ndër arsyet që majoranca për mua, dhe unë po kaloj këtu në kundërsul, kërkon alibi, duke thënë që reforma në drejtësi nuk ecën se e ka bllokuar Partia Demokratike, tregon 2 gjëra. E para, se ajo nuk ka ndërmend të ndërmarrë reformë të vërtetë në drejtësi. Pse nuk ka ndërmend? Sepse, shikoni, në 6 vite kishin gjithë mundësinë të pastronin opozitën nga problemet e korrupsionit. Nuk e bënin gjë të tillë. SPAKU, apo gjithë organizmat e tjerë Byroja Kombëtare, të gjithë organizmat e tjerë të specializuar në luftën kundër korrupsionit të rënd, nuk munden dot të merren me çështje që nuk ekzistojnë, por do merret me Damian Gjiknurin, do merret me Ilir Beqan, po do merret patjetër me Arben Ahmetajn, po do merret dhe me Ramën dhe me vllajën e tij, po do merren me gjysmën e kabinetit qeveritar, që ai e hoqi, pikërisht e di pse ka gjysmë. Bozdo, po nuk ka dosje për këtë konkretisht, si do merren? Ju them unë që dosjet janë aty. Janë dosjet, ekzistojnë. Në mënyrë absolute janë atje. Janë në prokurori dhe nuk merret kush me to? Sa Rama të jetë kryeministër. Janë kallëzimet e Partisë Demokratike apo janë kallëzimet e tjera? Janë kallëzimet janë të Partisë Demokratike, po janë dhe të kontrollit lartë shtetit. Por ka edhe dosje të cilat ne i dim, por në këtë kuti të zezë është e pamundur që të marrë informacione. Informacionet e dim që janë atje, po duhet dosja fizike. Transparenca nga institucionet nuk ekziston. Ti çon një shkresë për informim, ata nuk i binden as deputetit, as komisionit parlamentar nuk i binden, më i thon, pra nuk ka ndodhur ndonjëherë. Nuk ka ndodhur, unë kam qenë vetë në ekzekutiv dhe kur vinte shkresa, pavarësisht kur i ke firmosur, nga kryetari i komisionit parlamentar, ne në mënyrë absolute e kishim detyrë parsorë të dërgonim gjithë dosjet atje dhe të qëndronim gatitur në sensin e mirë të fjalës duke dhënë gjithë shpjegimet. Mosveprimi ka përgjegjësi? Po sigurisht dhe mosveprimi ka përgjegjësi. Jo, thjesht tani, por të dënojmë dikë për mos veprim, kur këtu korrupsioni është i madh sa elefanti, domethënë ju e kuptoni që edhe këtu ka një nivel zbalancimi. Por po 1 kilometër rrugë nuk mund të bëjë 20 milionë euro, i dashur, i nderuar Basir. Nëse e shtron monedha dhe po nëse bën 20 milionë euro, personat përgjegjës duheshin kapur e duheshin plasur aty brenda. Nuk ka për të ndodhur një gjë e tillë. Dhe ju thoni që kjo të prokuroritë, kur nuk merret me këto raste, rastet e tjera duken karamele, më falni për shprehjen, duken diçka kështu lotra fëmijësh. Pra, ka një ndërhyr, si e shikoni veprimin e Ramës ndaj institucioneve të krijuara në drejtësisë? Ka një përpjekje për të vendosur njerëz të cilët ai ka nën kontroll? Dhe nëse ndodh kështu, si do të gjendet ajo çfarë unë shoh është që ka një standard të 2 fisht apo të 3 fisht në vlerësim tek vetingu. Dhe kjo më shqetëson pa mas. Unë personalisht duhet të thrisni personat nga PD-ja që merren me këtë punë, që mund t'i japim prova edhe argumenta, po unë personalisht nuk mund të komentoj dot në tutje se nuk e njoh këtë sferë. Por ju them diçka që përdorimi i standardeve Sevdarit Trenova, 2 prokurorë dhe Prela Dvorani janë 2 raste me prova mediatikisht absolutisht. E di dhe unë këtë gjë, por po ju them, merrni personat përgjegjës për të bërë komente përkatëse, por standardet e përdorura janë absolutisht të tmerrshme. Ka reaguar dhe organizmi ndërkombëtar për këtë çështje. Po normalisht që do reagoj. Dhe do reagoj për këto dhe të tjera. Mos harroni që vetëm 1/3 e gjyqtarëve ka kaluar, prokurorëve ka kaluar, pra 1/3 e trupës ka kaluar tashmë vetingun. Ka dhe 2/3 akoma për të bërë. Dhe raste të tilla do shkojnë duke u thelluar, nuk do shkojnë. Edi Rama është shumë i interesuar. Është shumë i interesuar. Ministra, zyrtar, kryebashkiak, prefekt. Po përdoret, unë besoj si një instrument për të kapur atë që quhet nesër drejtësi e re, drejtësi e çliruar. Si do veproj drejtësia e re kur kemi dhe majorancë të re që është kapur nga majoranca e vjetër? Unë nuk e di si do veproj, unë ju them që duhet të ribohet dhe herë reforma? Le të merremi udhëtimi më i gjatë, sipas proverbit kinez,
edhe një udhtim sado i gjatë tjetë nis gjithmonë në hapin e parë. Hapin e parë është ikja e Edi Ramës nga kryeministër. Pastaj ajo shkërmoq dhe pastaj gjithçka tjetër shkërmoqet në mënyrë të natyrshme dhe jep mundësinë organizmave të operojnë dhe të arrijnë balancat e kërkuara. Prandaj e them edhe një herë tjetër, unë e identifikoj këtë zotëri si problemin kryesor të shoqërisë shqiptare sot. A edhe ekipi se ka dhe socialistë janë të pakënaqur masivisht me kryeministin dhe ato që kanë votuar. Nuk i kam parë akoma. Unë shpresoja shumë. Ju tha që keni parë si pjesëmarrës protest. Nuk e di. Unë shpresoja shumë që në këtë që po ndodh në këtë vend të kishte minimalisht një reflektim politik nga eksponent majorancës. Dhe kur them eksponent janë ato, të cilët ti ulesh dhe flet normalisht me ta dhe ata janë dhe më kritik nga një herë kundër Ramës nga ç'mund të jemi ne si opozitë. Se kanë dhe më shumë informacione, dinë dhe më shumë gjëra nga brenda. Kanë ndjenjë më tepër. Por kjo nuk vlen për sa kohë zotrinjt nuk e bëjnë, zonjat apo zotrinjt nuk e bëjnë qëndrimin e tyre publik. Dhe këtu është fatkeqësi e madhe. Kjo është fatkeqësi e madhe. Të gjitha, edhe brenda kampit të tij, të gjithë e dinë kush është burimi i këqijeve. Me personat që flasin është që zotëria ka 2 vjet që nuk dëgjon më askënd. Askënd as nga vetet? As kanë vetet. E kuptoni pra në çfarë drejtë. Sa marr gjithë ende kuzhinës atëherë. Ky është më e vogla që thon për të, sepse tregojnë dhe raste, por nuk është etike këtu që unë përmend emra dhe të flas për. Ka një detaj që ne e prekëm. 339, 313, 184, shumë eksponentë të qeverisë dhe të pushtetit na dalin vetëm me numra dhe jo me emra tashmë. Duket si një lloj paraburgime. Ju jeni gazetar që keni bërë disa intervista shumë guximshme dhe komplimente të forta në këtë rast. Dhe keni sjellë përbar publikut shqiptar çështje shumë të nxehta. Dhe me siguri ju keni, duke qenë se keni ndjekur këtë çështje shumë nga afër dhe jeni plotësisht në dijeni të shumë detajeve, të cilat edhe unë personalisht ndoshta nuk i di se por ama unë di diçka, siç e di gjithë opinioni publik, siç e din të gjithë ata që merren me politikë, që minimalisht në 2 dosjet, 339 dhe 184, që janë përmendur edhe nga kryetari i opozitës, përmenden emra të shumt të qeveritarëve, të ish qeveritarëve, të strukturave të shtetit, duke filluar nga pika e tij më të lartë, pra nga kryeministri ose njerëz shumë të afërt me të, deri tek nivele të treta apo të katra e qeverisjes edhe vendore. Dhe të paktën nga ajo që di, ata që merren me këtë dosje kanë shumë të qartë që nëse dosja do trajtohet siç duhet, pra kundrejt dhe që drejtësia do funksionojë dhe le të themi prokuroria do të funksionojë në këtë rast, se drejtësia pastaj është allka e fundit, atëherë këtu do kemi të bëjmë me një shkërmoqje totale të gjithë administratës që Rama ka ngritur. Ish ministra, emra pafund. Se si Rama ka vendosur të trajtoj këto 2 çështje, unë nuk e di, por them që 339-a, se janë edhe partnerë ndërkombëtar që janë pjesë e këtij investimi. 339-a, 184-a, apo edhe dosje të tjera të cilat ndoshta unë personalisht nuk jam ndjeni, po ju mund ndjeni, numra të tjerë. Me siguri, më shkon mendja që ka se këtu zullumi çdo ditë të plas nga një skandal. Janë aty, do të jenë aty sot, do të jenë aty nesër, do të jenë aty një ditë kur Partia Demokratike do të vinë pushtet dhe prokurorët pa kapur nga krimi do ushtrojnë detyrat e tyre. Dhe kjo histori mund të vënojë, por kjo nuk është histori e shërbim majorancës, Bozdo. Pra përvoja nuk është pa precedent. Ne kemi gjithë mekanizmat e dur bashkë me partnerët tanë për të vënë drejtësinë në vend. Dhe këtë kemi ndërmend ta bëjmë deri në çastin e fundit, deri në pikën e fundit. Në turin ju siguroj që do të jetë kështu. Që do të jetë kështu. Nëse s'do të jetë qytetarët do i ata që do reagojnë përsëri. Nëse do të jetë kështu, nëse nuk do të jetë kështu, atëherë do të kërkoni që qytetarët të reagojnë nëse nuk do të jetë kështu. Në mënyrë absolute po. Sepse nuk mund të ndërtosh nëse del sot opozita dhe flet për edhe sistem të ri, edhe një koncept të ri të funksionimit të shtetit, edhe një sistem të ri zgjedhor, po edhe një raport komplet të ndryshe midis të zgjedhurve dhe zgjedhësve. Pra nuk flasim vetëm për largimin e Ramës, po ofrojmë edhe teza tjera për ajo që zoti Basha përmendi sot në Korçë. Atëherë kjo nuk mund të ngrihet mbi themele të kalbura, siç është rastet e korrupsionit galopant dhe të tmerrshëm të qeverisë apo të ish qeverisë. Kjo do ngrihet duke bërë një katharsis të thellë. Historia e pandëshkueshmërisë. Kjo është problemi. Duhet të marrë fund. Kjo është problemi 30 vjeçari. Secili nga ata që hypën në postë duhet ta di fare mirë që vjen një çast që përballet me drejtësinë nëse e bën veten për të tillë. Dhe kur përballet me drejtësinë, nuk do mjaftoj më një shuk apo disa shuka parash për të mbuluar prokurorit dhe gjyqtarit, jo.
Kjo është një histori që duhet marrë fund një herë mirë. Ndryshe ky vend, ndryshe ky vend nuk ka të ardhme, ndryshe nuk ka rëndësi kush qeveris vendin. Ky vend pa një drejtësi nuk ka të ardhme. Çfarë na dallon ne si Shqipëri nga vendet e tjera nuk është korrupsioni. Korrupsioni po, patjetër. Ne kemi një problem si shoqëri që e pranojmë korrupsionin më lehtë se tjerat, por kjo vjen edhe nga historia jonë. Dhe kjo është çështje trashëgimia dhe kjo është çështje kulturore e jona që me kalimin e kohës dhe dekadave ka për të zgjedhur se jemi në fundit evropian. Por korrupsion ka në Shtetet Bashkuara të Amerikës, korrupsion ka edhe në Evropë, edhe në Bruksel, edhe në Gjermani. Çfarë dallon këto shtete është që kur vjen puna te drejtësia është porta që korrupsion nuk e kalon dot, nuk e kaluar ndonjëherë. Shteti mbahet në kolonën e tij më të fortë, që është dhënia e drejtësisë dhe dënimi i fajtorëve. Nëse kjo gjë nuk funksionon, nuk ka për të funksionuar asgjë tjetër. Nuk mund të ngrem dot një sistem të ri pa marrmasa që pa ndëshkueshmëria të mos ndodhi më kurrë. Ju thatë është rrugë gjatë, por ne s'kemi gjykatë kushtetuese, s'kemi gjykatë të lartë, janë 30.000 dosje që presin aty. Pra duhet edhe mazhoranca së re, përveç zgjidhjes së këtij problemi që ju thoni është Rama, të ribëjë edhe herë këto institucione. Duhet patjetër kundrejt ligjit dhe me vullnet politik për të ribërë këto institucione. Se çfarë të duhet në kohën e duhur, në platformën e duhur ne do ta shpallim. Për momentin të merrem me hapin ton të parë, s'është udhimi gjatë. Dhe të mos kemi iluzione për këtë gjë. Hapi ynë i parë është ikja e Edi Ramës nga detyra. Bozdo, jo njeh mirë ekonominë dhe një pyetje, megjithëse ajo kërkon më tepër kohë, por në fund le të themi, do t'i duhet kohë ekonomisë shqiptare të ripërdorihet dhe të dalë nga ato duar që e kanë zaptuar, le të themi. Unë mendoj që me platformën që kemi, dhe kur themi platformë nuk kemi vetëm propozime për uljen e taksës, kjo Partia Demokratike ka departamente të cilat që sot po e them, kanë shumë të qartë ligjet që do ndryshohen, amendimet që do bëhen, pra gjithë sistemi do funksionojë shumë mirë brenda 3 mujorit, 4 mujorit parë të qeverisë shqiptare. Dhe nëse, siç është rregulli, në shtator qeveria e re vjen në karrige, pra merr pozicione drejtuese, unë do t'ju thoja që efektet e para shumë të ndjeshme do të ndihen që në shtatorin tjetër. Një vit është kohë shumë e shkurtër, por ndërhyrja ka përqenë drastike dhe optimizmi që ne do t'i japim ekonomisë ka përqenë i tillë që ekonomia ringrihet. Shqipëria është një vend i vogël dhe kur je vend i vogël ke dhe perceptohesh edhe si problem, por edhe si oportunitet. Pse perceptohesh si problem? Se je vend i vogël, nuk ke ekonomi shkallë. Pra nuk mund të performosh shumë mirë. Nuk është Shtetet Bashkuara që janë kontinent në vete, që janë të vetë mjaftueshëm. Je ekonomi varet nga gjithë ekonomitë e tjera. Je në numorin e ekonomisë greke, italiane etj. Por është oportunitet. Pse? Se mjafton pak për ta rregulluar. Dhe veçanërisht kur problemin e ke ti dhe nuk e kanë fqinjët. Sepse Bozdo, po thuaj se gjysma e bullësisë është bërë diasporë. Ne do të vazhdojmë. Si dihet se ku janë shqiptarët, janë brenda apo jashtë gjithë. Këtë vit Shqipëria për herë të parë pati rritje negative, ju e dini. Pra më shumë njerëz kanë ndruar jetë se sa kanë lindur. E ky është problem, ky është veçanërisht për një popullat si Shqipëria, ky është një problem shumë i madh, shumë i madh. Një ftesë për 16, një mesazh për 16 marsin? Besoj se të tëra janë thënë për 16 marsin, po unë mendoj që është një protestë e thirrur nga Partia Demokratike, por nuk është protestë e Partisë Demokratike. Nëse mund duket se lloj fjalësh, jo. Nuk është protestë e Partisë Demokratike, është thirrur nga Partia Demokratike. Dhe ka vend për të gjithë ata të majtë të djathtë. Pra Partia Demokratike ka lënë një pikë takimi me qytetarët, po thonë. Absolutisht. Ka vend për të gjithë ata të cilët mendojnë të paktën në terma konkret që Edi Rama dhe qeveria e tij nuk mund të vazhdojë më të qeverisë të vend për 1 milion arsye. Pastaj edhe mund të ndahen me Partinë Demokratike në bindjen e tyre politike, ky nuk është më problemi i kësaj. Të zgjidhim atë që është imediate për këtë vend. Largimi e Edi Ramës dhe të gjithë ata, të cilët kanë parë veten e tyre të shtrëngohen, qoftë edhe për faturë energjie, të pamundur për ta paguar, me taksat, kanë mbyllur bizneset e tyre, ose kanë ikur nga vendi, ose preferojnë të ikin nga vendi. Të gjithë ata që kuptojnë që me këtë korrupsion nuk shkohet dot në Evropë, që kuptojnë që ka një endek shumë të madh midis këtyre që qeverisin dhe çfarë ndodh poshtë në rrugë. Të gjithë ata që nuk e durojnë dot batutën e Edi Ramës, sepse është bërë cirk tashmë kjo histori. Të gjithë ata që kuptojnë
ose që nuk janë dakord qoftë me atë ngjarjen e dhimbshme që ndodhi sot tek Petronini, që ishte e dhimbshme deri në kulm, grasht të xana, fëmijë të vegjël dhe policia që rinte atje dhe tentonte, është asnjë shoqëri nuk nderohet, as botës tretë nuk nderohet në skena të tilla. Dhe është e tmerrshme që ndodh. Të gjithë ata kanë një vend për të dalë për të protestuar. Një arsye më tepër të kjo. Jo një arsye më tepër. Kjo është pika e fundit që ka derdhur gotën. Duhet të dalin atë ditë atje për të demonstruar si njerëz me dinjitet që jemi, të marrin të djathtë për të thënë stop. Zotri X e ke mbushur kupën, këtu ka nevojë për zgjedhje tjera politike, për një zgjedhje tjetër politike. Zoti Bozdo, faleminderit që ishit në studion e Faleminderit ju. Ndam së bashku aktualitetin e çfarë ndodh në Shqipëri dhe çfarë duhet ndodhë së paku. Faleminderit. Kemi përfunduar bisedën me anëtarin e Kryesisë së Partisë Demokratike zotin Bozdo, bashkë kemi përfunduar vijojmë transmetimin.